Gjukata e posash me kunder krimit organizuar dhe korupcionit vlerësoj të liqë shumë në nëntur dhe rarestet e spak për aferën e inceneratorit të Fjerit dhe Elbasanit. Pas arrestimit për inceneratorin e Elbasanit, ish Ministri Lefter Koka është njohur me masën e arrestit me Burg edhe për inceneratorin e Fjerit. E njëta masë, siguria është dhe në munges edhe për pronarin e inceneratorve, Klodian Zoto, i cili vion të jetë në arrati. I liqë shëmë është të cilësuar edhe arestimi i Florian Moqa, tish drejtorit të Alp Petroli, cili akuzohet për shpërdorim dhe tyre gjatë kohës që ishte kreu i prokurimeve publike në bashkine fjerit, duke tjetërsuar tokën ku ndërtua inceneratori. Gjëkë koho vendosi gjithashtu të lërë të pandryshuar masën e arestit me burg për arens Myrezani ish administratori inceneratorit në fjerë, në burg do të qëndrojnë edhe Pullum Babeshja, Zem Shatëri dhe Erion Murataj, të cilët kanë pasur detyra zyrtare në bashkin e fjerit dhe Ministrin e Mjedisit, gjatë që është dhën konsensioni incineratorve, ndërsa arrest në banes është lën e kondi dhe Sabina Cenameri, ndërkohë për inceneratorin e Elbasanit, gjë këko vendosi të lërë në burg, Bardhyl Qabirin, ish zyrtari i bashkisë e Elbasanit, dërsa Res në Banes është vendosur edhe për ish në e bashkisë, Serafin Papa dhe zyrtaren Joni Dazeqo. Të gjithë këta shtetas akuzohen për shpërdorim dhe tyre lidhur me aferën e inceneratorve në Fjerë dhe në Elbasan. Zyrtarët e përfshirë në aferë kanë firmosur dokumentacion të falsifikuar kundrejt përfitimit monetar me qëlim tjetërsimin e pronave ku janë dërtuar inceneratorët duke shkaktuar dëme të mëdha financiare ndaj shtetit.